tjere. Kjo ishte pjesa e pare e historisë. Ju të gjithë pyesni që çfarë ndodhi në fakt me Jenny dhe me Gentin. Jenny dhe Genti u martuan bashk. U martuan, po nga dashuria e tepërt dhe nga stresi i tepërt, Genti u bë me valvul në zemër. Doli zemra me probleme sepse Jenny ishte pak e lëvizur. Dhe Genti sot sapo ka dal nga operacioni dhe ka ardhur në shtëpi mbas 20 ditësh që ka qenë në spital. Jenny si një bashkëshorte e devotshme part-time po e shoqëron. A vështirë më shumë shpejt. A vështirë si më bëzëm. Shive. Mos e prek se s'kam fuqi. A vështirë më shumë shpejt. Avash, se je shumë shpejt, do më vdesesh, do më fusësh në ve. Me të parë jam edhe ti. Qësi e kam zemën? Qarë valvull e më vendosja i doktor. Je mirë? Mirë? Jam e valvull në zemër, si mund jemi? Ja të silë pak ujë. Na silë pak. E digjo, e mbalë me që të tha doktori, jo emocionet forta, Mos bërtit si antilop që në pikë të mëngjesit, se do më bësh, do më lësh të vdeku në vend, do më lësh. Po zemër, asnjë emocion, ujë po të japë. Nuk të të trashtoj 2 muaj rrë. Në tajsh po e mbush ujnë? Po, do bësh pushim, 2 muaj, ma asnjë njëri nuk do shkoj. E? Qa thë? 2 muaj rrë, do të shërbi vetëm ty. A, falim derit. O, bëfsh hajër. A, të bëftë mirë. Për nga qesë, ma u i gazuar? Ndërko, të nderuar miq, fati Julian Dedës tashmë dihet. A i ngeli vetmuar, dhe në këto raste, ku mund shkosh tjetër përveç se të shoku yt parazit, Albano Bogdo. Të dy bashkë, ata janë duke kruajtur hundën, duke pirë një kafe në orën 2 të natës, tek balkoni Albanos, dhe bëjnë atë që din të bëjnë më mirë, thashe theme, duke u marrë me gjithë dy njanë. Nuk bëjnë asnjë gjë përveç se bigjozit, tani që janë mbylli Sajmir Tahiri dhe... Po qa bërë, qa bërë? Janë mbylli Sajmir Tahiri dhe kazino, rrinë e lujnë tabullë. Po qa bërë, mëj, qa bërë? Shtu është kur dhe më Juli dhe Albano, mënyra tue për të kaluar monotonin, nuk janë dhe shumë umane. Po Gendi, vuri këshu pomp në zëmër, qasha. Qa bënë? Sa vajtjurëm? Sa është ura? Qiftër. 10. Jo më është 10, 10 ishte që partë. Shtoj qikë. 12. 12. Ka zhuri gjumi mu, qa do bëjmë? Hajdi. Sa mje që do dalë asë në punë? A si gjumë? Rime dha. Nga hapët goja për më. Prit! Mastivis! Gjene ashtu për një moment. Ape pak! Jo më joj. Qa të bildo, trashëm pare. E gjitha. Marim gjendin telefon të tali, me që ka vëna shumë. Mirë. E? Shkëm sa i mbana o pomba e rej që ka vënë. Vërë, mbaje. Ka qik numërin e gjendit. Do më ndalosh. Bjeri. E disa delikate shë ajo? Tani punon? Tani s'punon. Alo? Vodafone? 121? Që kemi mirë, që atë zëri ka kjo më të tëmë. Si e ke emrin? I gjithë mund këtë më thotë, ju keni ka e dje, disa lek kam. Kam lek, po më thuaj qa është. Ika. Gjenti zërnej laj. Alo? Piro Çakua. Hamo. Piro! Çako! Piro, a je një gjë e mirë ti? Ja. Telefoni jot ka plot dhurata dhe kujtime.
Bjej gjendë, bjej gjendë, bjej gjendë, më bërë. E, prej, dal, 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 dal. Po si do i bjem? Shko ta shi, dhe marim telefon, e do i bjem kështu si kur... Ta ndajmë nga gruaja, më bërë. Po mi më bërë djejt! A të më talë mi qik më hapë. I bërë kështu si gosë, më sikur e kam dashtë. Gjeri mor zët telefon. I rash, më i rash, na. Alo. Telefoni në këtë orë, o zot i madh, kush është në këtë orë? Damllaja në kokë. O zot. Alo. Alo. Jam një shoqja e Genti. Kush je? Kush je? Jam një shoqja e Genti. Jam... Po shje, po të them? Një e di vetaj. Ti, po të ndimoj. Një sekund. Qa bën më, bu? E bërë shumë... Qa bën më? Na falni. A të përmi qikon, më bëm? Alo! Alo, ku Gent kërkon? Gentin pra... Burin... Ti! Kuaj... Kush është, pojnë? Një shoqja jote në telefon. Shoqja ime në telefon? Po. U kam shoqja, unë vetëm shokëm. E ti veta i, tha. E ti veta i? Po. Kush është? Alo. Po. Thuaj, Genti, mos bë, si kur nuk më nje mua. U zoti majtë, rënkon, rënkon. Por, mos është Jola, më Jola, shoqja kursit. Mos është Jola, shoqja kursit patentës. Nuk jam Jona, jam ajo që... E ke lënë shtatë zanë, thuaj? Gendi, kë ke lënë shtatë zanë ti? Kë ke lënë shtatë zanë? Ku janë? Alo? Kë ke lënë shtatë zanë, po të dhe që s'më le mua shtatë zanë, ke lënë atë? Ilaqët, po i s'il, ilaqët, po i s'il. I shpërtheu, i shpërtheu. Vdekësh, Gendi. Vdekësh, flit vetë. Alo? Alo? Po se shkusë, më vetëm e kam puthur, më nuk kam bërë gjithë betë. Vëtu. Ma shpife, më ma shpife. Po s'ka bërë gjë. Ma! Uj. Se nga kam baruar oferta. Flit. Alo. Qarove. Po ku shjemoj, ku shjemoj, ku shje shoqja ime që t'pas kam puthur, pas kam lënë shtatë zanë me i t'puthur, më ku shje fol. O Genti. Urdhëro. Jam... Shoqja. Dhe gjo. Alo. Alo, moj zonjë. Jam shoqja e Genti. Vetëm të ka puthur, apo? Jo, moj që më ka puthur, më ka lënë shtatë zanë. Jeçmenme? Genti! Jeçmenme? Genti! Jeçmenme? Genti! Jam këtu dhe po të gjoj këngën tonë të dashuris. Në ditë që po shvjerë... Ma s'keni dhe këngë! Nuk është e vështë të... Ma s'keni dhe këngë, po të thëmë. Mos e jam e zemë, mos e jam e zemë. A i përveç me e ka dhe shumë dashnore të tjera dhe e di që mua nuk do më marrin që më ka lënë me barë, që që foli pak babi tim se arom me babushin. Bësi babarë. Plasja zëmërën. Sa më i folë? Alo. Alo? Po? Jom Jäger. Do t'u vdeske. Jom shumë Jäger dhe nervoz. Baba i vete. Po? Jom baba gotës. Po, urdhëroni, urdhëroni. Mja keni fry barkun gotës. Ju të dy si familje jeni responsabilje. Keni të drejt, keni të drejt, zotëri. Keni të drejt, zotëri, po... A i burit tatë o kap të morë, o do të bi vetë atë. Pa! Kaq? Zë të gota në vjetë? Po, dakord, gjallë a vdekur, gjallë a vdekur, a i do të marri gotësën tuaj. O ti gotës. Alo, o qënë? Ku shjemër se jemi të smurë me zemër mërë? Që të rafti, s'kam përgjëmë, s'kam përgjëmë. Jon vjerë rjot ka dëshnorja. Po s'kam përgjëmë, ku shjemë? O, mësëri që, mësëri. E, një gjo se ko me thonë edhe i gjo. O, që t'la bërë mësë? Alo. Alo. Theme edhe i gjo. I ka platë pomba parë. Ku shështë mërë?
Po na vdes mama. Po çfarë duan? Vjerri jot është. Vjerri ime. Vjerri jot është do na vish. Kush do vish mi më? Unë jam me zemër, nuk kam përgjë, më kam 6 muaj në spital, më jeni Terezia apo jo? Çfarë thua, mëre, po ti e ke puthur, si e ke puthur ti atë, ha? Po ç'u e kam puthur edhe çfarë? Edhe shokët puthen. Edhe shoqet, ç'a ka? Ti vdekësh pra. Ë. Mos të thash që ka jemi Viola? Ha? Jo se jam me zemër. Mos bëj kështu se jam me zemër. Do të thonë që nga e vërtet. Jo më i vetëm një herë kam puthur jam u këtu, ja. Ja. Po si jeni shtatzan më? Me buzë jeni të riu shtatzan? Ë, ë, ja që ndovka. Ja që ndovka. Mos ta bëjmë problem tash. Jemi çift i hapur, jemi modern, jetojmë në epokën e demokracisë. Po mua pse na bëje problem pra? Mos jam me valvulën zemër. Mos se do më ndaloj valvula dhe do të ngelim këtu në divan. Pa pra. Do ta zgjidhim këtë punë. Do ta zgjidhim. Do na vrasin. Po pse më do të vrasin? Se po i bitër. Se nuk ka shule. Kape mom. Alo. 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 Po. Familja Gentia Zenilaq. Po. Kush drejtë jeti me? Bashkëshortja. Zenela e kam bie emrin dhe un. Po. Unë jam pronari kazinos të poshtë. Më ka ja 30 milion lek borxh. Ti vdekës që shumë. E, pit, pit, pit. Po. Që kanë ti se dy? Qa thotë? Hajt pra. Hajt pra, e! Edhe atë benzin që keni këtu e kemi ka kamun. Fordin, mërë, Fordin. Makinën time? E, mja. Ka lënë makinën time? Po! Ka lënë makinën time kazino, pler? Po! Jo, më e kam lënë te parkimi, qa kazino e zuti? Jënë të rezia, po jo, nuk kam përgjë, më i të... Mos je roja parkingut, mëra. Qa roja parkingut, vajti? E! Je përra kazino, e! Me të kënë në, me të kënë në, kujke të juhu! Po s'kam lënë, më nuk kam lënë gjë, më i të bëjdo. Po mos ma bëni më këtë se jam me vajzë, vëllai, se më hëngrit shpirt, nuk kam bërë gjë më. U kam 6 muaj që jam në spital, më jeni Terezia. Po zoti madh edhe biçës si. Po s'është e vërtetë, më nuk është e vërtetë. O zoti madh na bëhet për ilaçe. Po ju hap ilaçe si karamele. Mos mi bëni këto loja më të keqe të tutë më. Mi thoni nga Kina. Pse mi thoni kështu direkt nga Baldushku? Po jeni me nga Kina. Edhe çati them. Alo? Alo? Familja Ademi? Ha? Jo. Se unë sa keshë, kësha po që me vedatë. Ka kërkoni ju, ka kërkoni. Ha? Sa kërkoni, po të dhe? Jam doktor Stracistecki. Kardiolog. Doktor Saracineska. Ai që operoj burin tuaj. Po, urdhroni, urdhroni, doktor. Jo, asë kodë mora që të kam të i qefë, pa, sashtu. Sa qesku? Mora, të them që valvula, burit tuaj që kemi vendosur, është që i ke shpuar. Qa thot? Në, desha të them që nuk ingele dhe shumë mjetë, sepse nuk ka për t'im bajtur, jam i sigur. Qa thot? Bajtur, sajtë? Alo, doktor Staticesku? Po, së doktor Staticesku. Gendi jam, më thuaj, qa problemi ka valvula? Nuk valvula jote, kishte myk. Që si go... Që prej gorgonzole! Alo! Albano! O Albano! Ti je mo? E... Dëmë zemë këtu! Si dhe këtu! Alo! Ja më erë në mkure! Qatë dëmë! A jeni të rezimo? Po të nga smojnë zemër mo! A jeni të rezimo? A dini që jam e valvull zemër? Se ke vën valvull në zemër? A krepi! Ore, më falj! E, më fal, ti u bën një pronari kazinos. Më fal. E po çetsau, por çetsau, çetsau. Ti u bën një pyetje vëlla. Ju karano i arkivojnë në patatina dhe spodini ku ta çoni? Amani, po ama, se më bëhet me zemër o buri vet. Ne jemi shokë të mirë. Thjesht po siguroheshim që sa të mban valvula se mos ta kishim vënë ska duar. Ja, dhe valvula të mban. Mos më jep, ej, po mos bëni kështu shakara rubur se tani punon, tani fap punon. Çfarë? Ngjelë. Edhe më ngjelë mua në derë. Që çuqë të thamë të vdiqë gjyshja se sa e morëm vesh të parë. Ku janë ilaçet? Po të dëm. Çfarë do vim? Ti çuqë, apo çfarë? Ja, pishë nga rënë, si duhen të lajmë të. Po ju nga Kina, mo nga Kina, pse nga Baldushku bjerni nga Kina, morë. Ëh. Ëh. Ej, po kreshnik s'pa ju sfitoj asnjë votë? Jo, sfitoj asnjë votë. Më fal.
Qa ndodhi mo? Krishnik Spajiu u hapë strufe që do merte 30 deputet, 8 vota mori. Krishnik në e brave këndin, një të atë të kiti e qogë. Mirë, Gjeni mund të largohes, vazhdoj me trequrak. Mirë, me i duatër kitje. Gjendin e kemi si kokra e bollën, si që si.